Me mua këtu afër janë dy motra, të cilat janë të dyja dizajnere. Do të na flasin për karrierën e tyre, ndoshta edhe fillimet gjithsesi. E po i prezantoj, ato janë Alena dhe Fjolla Iliazi. Është një emër që nuk është se e kemi ndëgjuar më herët, kështu që kërkoj faljen nëse nuk e shqiptova si duhet. Po ajza, mirë se erdhët, është shumë kënaqësi t'ju kemi studio. Mirë se ju gjetëm, është kënaqësi jona që sot jemi me juve këtu. Faleminderit që jeni pjesë e emisionit 410. Atëherë kjo me flok kashurela dredha është Alena. Alena, po. A na tregon pak për emrin tënd? Është emër që nuk është se e kam dëgjuar më herët. Me sa e di, nuk ka shumë nuk është shumë i përhapur ky emër. Do me thonje këshu të veçantë shumë nuk ka, po ka të baj shumë me lidhjet fetare. Do me thonë ka për këthim, po themi ndoshta në... Po, për këthim më shumë në anën fetare. Në anën fetare. Fjolla bore, po djetë. Bajza shumë në atësit ju kemi edhe një në studio, po e nisim ndoshta me rukëtimin e juj, fillimisht nga të regoni se kur kanë qenë ato momentet e para kur ju jeni ndesh me këtë profesion, edhe ndoshta kush ju ka shty, po themi kështu që të zgjedhni. Na jemi dy vajzat cilat jemi rritën këtë frym të me thonë drejtën dizajnit, sepse nana jonë është tylla kryesore, e cila qysh në moshë 3 e ka pas këtë profesion. Motivi jonë kryesor ka qena jo, me gjithë se unë jo si zakonisht, sepse unë këtë pasion e konfitu më shumë me thonë gjatë kohës sa adoleshencës, se qysh fëmini nuk e kam pasë. Synimet të mija kanë qenë krejtë tjera. I diçka tjetër. I diçka tjetër, kur në kohën e adoleshencës, normal ndikimi prenderve ka shumë dëbaj të onë. Ata ma kanë dhënë si ide pëse mos me vazhdu, ku ata me shumë mund edhe sakrifice kanë kriju këtë biznes. Edhe ideja të në lujti shumë rol një jetën temë. Për me marë këtë vendim. Për me marë këtë vendim, edhe vendosa që edhe unë mu kyqë në këtë profesion që sot e gëzaj, edhe nuk jam pëndu as pak që e kom dëgju fjallën e të në. Për para se të kalim të Fjolla, më intereson njëm shumë kërështare të di, se qëfar profesioni ke zgjedhë për para se të zgjedhësh dizajnin? Qa të ka pëlqyjë më shumë? Unë në shkollë të mesme kam qenë në gjimnaz, edhe qysh prej fëminis kam pas qef shumë me shkrujt. Qysh e vogël kam shkrujt e se, vjersha, se jam lexuese se mjaft e mire librave. Edhe kam pas dëshirë me studiu gjuhë dhe letërsi ose psikologji. Edhe sa herë që bashkë bisedoj me babin, se babin e kemi si me pas shok, gjithmonë më thoj ke... Të kisha thënë edhe njëherë me mendu këtë pjesë, se është pak problematike me depërtu me këto profesione, këto të na. Pasi që veç e kesh tyllën. Edhe ideja e ti, në fakti kesh të dëshira im ka qenë me vazhdu si ligjëruse, e gjuhës dhe letërsis, ose e psikologjis. Në prakt për fundimit të gjimnazit, a i ullë edhe bisedoj me mua edhe më tha... Pse nuk e zgjidh degën e dizajnit, masi veç e ke shtyllën, edhe me u bo ligjeru se në këtë drejtim. Drejtim. Me qenë se aty pas ka qenë të mësimbën. Po, në atë moment, si ide, thash, okej, ko me mendu, tu e mendu, mu duk shumë arsyshme, edhe gjithmoni thamë faleminderit që më ka shty këto, se tash jemi bashkë me familjen, edhe ndryshe profesioni me familjen, është edhe ma i letë në për sfida, edhe shumë ma i mirë mu punu. Edhe me u kuptu. Edhe më shumë. Në fund ditës, kur janë persona që e kuptojnë ato peripetitet se cili do profesion, atër gjithë shka shkon rjetë shumë. Rjetë shumë. Fjolla, na trego pak për ty, ka një cila jeni më e madhe? Unë jam e madhe, Lena është, do me thonë, vajza e dytë. Unë e kri ndryshe prej Lenës, se unë i thamë Lena, shkurt, më nëshme thire dhe të Lena. Unë e kri ndryshe prej Lenës, unë e kom posë pasion që shë vukër, dhe më thonë, e kom posë si të lindër, për me vazhdun këtë profesion, të e posë si e vukër nëna, non stop, dhe më thonë, me mashinë të kepë, të buveshje të reja, gjithë mu më ka pëlqy, tani më ka shtu edhe mu të inspiru për vesheve të mija që i kom posë pantolonat, funat, i kom përdor materialet e nënës, me i prej njëtë në formë si ato që i kam. Edhe prej ato i kom fillu atin me dosht, tani kom vazhdu të njëtën drejtëm edhe për shkollën e mesme, në shkollën teknika.
Edhe ashtu vazhdu me nonën me punu bashkë, e kom po që e kom si pasion edhe dashuroj këtë punë që e bëj, edhe e kom vazhdu. Po mirë, me qenë se ti pas ke fillu më herët, në tërgo pak ato për fillimet e tua, po besoj që ka shumë histori, sidomos në moshë shumë të hershme. Në moshë shumë të hershme, po se ja kom fillu diku në moshën 12 vjeqare. Moshën 12 vjeqare e kom po nonën shumë stres, do më thonë një vetë, edhe ju ka dosh në di ma jam, për herë të parë, edhe në më ndimu në lokal, edhe u kun shumë sfidu se për mua, edhe nëse nuk e kom menu që kom me ndimu ka shumë nonës, ka që e vogël. Tani, fix prej që aty 12 vjeqë, unë do më thonë vazhdova. Ti veç ke fillu me njësë, do shta edhe me imsu procedurat edhe gjithë shka tjene. Edhe diçka nona që më ka thonë gjithmonë, edhe nuk më ka marrë me mësu. Unë e jam mësu vetë, edhe se kom... Nga nevoja. Po, nga nevoja. Këtë as duke i ndimu me... Po, edhe i kom ndimu, ama edhe kom posë, do me thonë dëshirën tem gjithë vetë me mësu diçka, me bu diçka vetë, me eksperimentu diçka vetë, një veshje ma të veçantë, mu duke ma ndryshe e qështë. Mirë, veshjen e parë? Që e ke punua e mbojnë mend, ose qepjen e parë, se mund të mos ke qenë... Qepjen e parë ku e mbojnë mend, do më thonë, 12 ose 13 vjeqari, më konë qepjen e parë kër i këmë bu një dy funda, janë konkret thjeshta, vetëm me elastik, se patentat nuk këmë ditë asë me i qitë, i këmë bu për halën, edhe një për vete, halla qa që i pëlqet, do më thonë që kër ma po mu, tha, po ma bënë edhe mu një, me ma shtibon letin, ma shumë. Për me punu, do me thonë që ajo u kunë vesha jam e parë kërë e këmë bunë, moshën 12 ose 13 vjeqare. Por të u këtë pak të Lena, Lena nuk është se i pas ka rapishman që pas kanë dëgju prindin këtë asë. Jo, asë pak. E për me dhe... Për mu, thashe dhe njëherë që lunë shumë rral mendimi i tëne, edhe gjithmonë për gjithdo gjatë që ka me vendosë, mendimi që vlenë mas shumë të edhe mendimi i parë që e marë janë prindë, si do mas babi. Nuk jam as pak e pendume që e kom zgjedh këtë profesion, se me të vërtit ja ka vlejt në qëfar do aspekti që marrë me folë. Shumë e vërtit. Tani, si përshkon puna me shkollimin? Na vetë se kemi të përfundu në fakultetin, tash unë veç jëmë një hap për para master, shpresoj që s'ko me mbit veç aty, kam e plëcu andrën të temë. Synimin e pas ka diku tjetër, kështu që pëse jo. Kam e plëcu andrën të temë që kam qysh prej fëminis, kam qef me pa vetën një dit ligjeruse, qoft në shkollë të mesme, qoft në fakultet, po besoj që kom ja dojnë. Po pa dyshim me punë edhe bëhet, i vetë se pas ke marë hapin tjetër, që qenë nga masteri, kështu që shkallë-shkallë është kjo punë. Pa tjetër. Është diçka që lypë shumë punë dhe përkushtim. Kam mjaftë sakrificë, po nëse na kemi modelin kryesor në shpe, që me shumë mund edhe sakrificë, ka rritë që asa jo vetë, po thëtë nuk e kom imaginu, që prej një dhome në shpe, me rritë deri këtë pikë, edhe ajo po që ditët, e na modelin e kemi, s'kemi nevoj shumë me këqyrë ma largë. Po, kjo është më rëndësishmja. Që ka këdasht me ardhe dhe me nanën sët, po gjithësësi po besoj që nanës dhe t'ja bëjmë një ftesë tjetër e do t'a kemi nanën këtu për t'na të regu. Se po besoj që ajo ka histori nga ma të ndryshme. Ajo, po, ajo shumë e vërtit. Jo, tani, po besoj që keni edhe stilin ma ndryshme. Edhe prej nanës, po tani jeni edhe më treja, gjithësësi po besoj që ndjekni edhe treja dhe tani më tregoni se si ja delin ju personalisht. Në këtë fush. Këmarë parasur që tek ne nuk është se s'ka dizajnera, konkurenca është jashtëzakonisht e madhe. Jashtëzakonisht e madhe. Me gjithë se nana jam në mosh nuk është shumë vjetër, është 45 vjeqe, po stili i saj nuk ka të bëj lidhje me moshën që e ka. Do më thonë, është shumë ma përpara. Open mind, do më thonë, menon shumë senë ma... është shumë e hapër, në gjithë aspekt. Qoftë edhe në stilet e veta, bile na... Kure shohim mënyrën që dojnë me kriju një fustan, nëherë mbesim të e këqyrë se i ka të mendime nëherë matë mira se tonat. Êshtë vazhdimisht ajo që nuk nalit të dosh me mësu për këtë profesion. Për stile, kur kemi me kriju diqka, koordinohem triat bashkë, edhe vendosim me tëra mendime, vendosim një koordinim. Jemi në stile pak të ndryshme, unë ma ekstravagant,
ajo shkon diçka më klasik ose më me ngjyra, nana diçka kic ndryshe, po kur të vjen fundi e gjejmë koordinime. E gjeni në mes. Po si ja del një për shembull nga ekstravaganca në klasik edhe komplet total. Ja plotsojmë dëshirën trijave. Najherë, po. Do të thotë detaje nga secila në një veshje të vetme. E bukur. Një kombinim i bukur besoj. Lutem, më trego pak për eksperiencat e tua. Eksperiencat e mia. Tani, kur djenë puna për të këto momentet kur kjo ka mendime tjera, nana ka mendime tjera. Po, në momentet që... Anaj veshje specifike që po të bjanë mendë që ka ndodhë kështu? Veshje specifike, kështu specifike jo, amë për shambull e kemi në krejt veshjet, atë në kena një pikë ku nuk përshtatë. Po njëherë vendosim njënës një aplosu dëshiren edhe me pon kukull, qka po na del. E provojmë, njëherë dëshiren njënës e bën, edhe e shë që nështa nuk pi pëlqen, po ndodhë që edhe i pëlqen, na pëlqen trijave shumë me njëherë, do më thonë, kretë varet për mendimi i saj. Po, në që se nuk na pëlqen, tani vazhdojna me mendimin e Lenës ose me mendimin tem. Do me thonë, i pa i provu na tri mendimet, nuk e lojmë asë një, he? I provojmë tri, tani cila na duket më arsyeshme për me vazhdu, me punu, e vazhdojmë ata. Si është tani të punën i kështu së bashku? Se e di që mendimet, edhe po e thua një vetë që nuk është se ju përshtatën gjithmonë. Tani, ka momente kur njëra... bëhet, po themi, ndoshta pak më gjeloze ose më nervoze, zë këta një sepse një. Më nervoze bëhet Lena pak. Lena është, po. Nervoze e shpisa. Po, pak, ma ndysh është. Është ma e vogla, e kanë lasdru, me ndoj. A Lena, të kanë lasdru? Nuk me ndoj që po, ama nështë edhe në i rast po. Në i rast po. Në i rast po. Ama më ndohëm, më koordinua edhe në... Amo edhe Lena sot që s'na dëgjo një vetën, në bëhet nervës e shë që nuk e ka në regull, që të sohët, të të vazhdojnë me t'ju e në mamirë, unë nuk po përzina. Po, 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 po. Në vazhdojnë që. Tani, më tregoni pak për klientet, koleksionet, gjithë shka që këpë kërkohet. E thash pak më herët, kjo fush ka jashtë zakonisht shumë konkurencë, si është një ju vetën tani, edhe qka keni silë, për temi ndoshta diçka që është më ndryshe se sa që vetëse është në tregë. Tash jemi në kohën ku mendoj që s'ka gjo që nuk është u përdorë, s'ka në gjyrë që nuk është u shfaqë. Kjo është më e leta për të gjithë. Se edhe tash është bo diçka që gjdo lloj stili është u përdorë. Ka pas disa vite më herët e mbaj menë si ma e vogël, fustanat ekstravagant nuk jam bajt shumë, gjithmonë kanë qenë tema klasike. Ekstravagantën e kemi pane për filmat, turgë zakonishte, gjithmonë ka artë prej aty. Spari ka artë. Po, ka artë spari. E kemi pane për gjirime që jam bëjt, qoftë vitiri, qoftë në i rasti veçantë, amë kështu në përdasma ose vetë njerëzit, nuk e kam përdor qaqë, ma shumë kanë shku të klasike. Tash është koha edhe është pika kryesore, po më duket e modës që gjithë qka është të përdor. Për neve është ma e letë, edhe po mënoj edhe për njerëzit është ma e letë, se aji që e ka stilin klasik, po që ndronë të stili vetë, po edhe aji që më brenda vetës e ka stilin ekstravagant, nuk është marrë me vishë diqka ekstravagantit të dikush ndasëm. Do më thonë, ju kanë liru rrugët edhe ati persone. E që kjo është sen shumë i mirë. Se do më thonë, ti je vetja, ti ki mundi mirë nëse në qatë vishë e ki stilin tëndë. Shumë, shumë e vërtetën. Mundesh ti nëse i takon stilit klasik, nëse e marrë me vishë për ty një fustan ekstravagant, ti nuk ki me undje vetja edhe të njëjtën ko në moment që nuk ndjehesh vetja, ti s'ki me udokë bukur. Vetëm në vishët edhe në stilin tëndë kur je si person, që atër ki mu dok që je bukur, se që atë veshe... Reflektona, po, që atë veshe ki me majtë me krenari, ki me ditë që është stili jatë, ki mu mundu sa ma mirë mu shfaqë, edhe me ndoj që atë je vetja dhe që ajo është diçka shumë e mirë, që tash për gjithë që të kanë edhe gjithë që ka është e hopër. Po mirë, në këto vitet e fundit, stili ekstravagant, unë me ndoj që ka... Ka avancu, ose për themi, është kërkohet, vazhdojnë të kërkohet ma shumë. Kërkohet vazhdimisht, kërkohet edhe Sivja, do me thonë në vitin 2024, me ndoj që halo ma shumë, ma shumë me ruza, ma shumë
dhe më thonë me këto rudhat, me... Lojë siluetave. Lojë siluetave është në botë si vjetë shumë, dhe më thonë që përdurët në gjitha fustonat, menoj që ju veç fustona, po edhe në veshje tjera, se është shumë e përshtashme dhe është diçka ma glamuroze që e zbukuron fustonin. E si ishë një dasë ma të këto, sepse me gjas kërkesat jashtë zakonisht tani, sidomos me fillimin e dasëmave, që vetë se kanë fillu. Vetë se kanë fillu, po. Dasëmat mu për veti valla më pëlqenë shumë, a den, pëlqenë ceremonia, se është ditë, do më thonë, ditë e veçanë, sidomos martesa, a qoftë edhe diçka tjetër, më pëlqenë, iftën njerë që i dënë, Ti qef atë mi po në kuptimin e veshjeve, fustanëve, apo ka shumë njerëz që po i rrin besnik klasikës, apo gjithë po themi janë dritu ka... Varsisht prej dasmës, tash varion prej vendit, varion prej njerëzve, neve na bjen me shku në për dasma të lloj-llojshme, najherë na bjen me shku në dasma të familjarve të ngusht, po shumë raste na bjen me shku edhe në dasma të klientve, për shembull një klient i një qytetit krejt tjetër, Peja, Prishtina, na në Prizren dallon dasma jonë edhe dallon veshit që janë na dasëm. Te na në Prizren, kështu si përmarsin në përgjithsi, variojnë më shumë fustanet klasike. Dhe më thonë, njerëzit nuk e exagerojnë me veshje. Besnik, ko që si mirë. Në karo rasti me shku në për Prishtinë ose Pej, atje kanë qef mu vesh ma ekstravagant që mu më përqenë ma shumë, se duken ma bukur. Në ashta qoftë mënyra jetesis që e bojnë i shtynë mu vesh që ashto, po të në Prizren është pak ma ndryshe. Mu për veti personalisht më përqenë stili i ma shumë anës Prishtinës, qytete tjera. Se nga Prizren që ndronë klasikja, që ndronë besnik ndajnë klasikës, nuk dalin njështë vetës shumë. Po mirë, në një tarë në të afërt, a keni mendu që të pëthemi, do shta të vinim në do një koleksion të cilin do do një të prezentonit, diçka e tilë? Ne jemi ato bleta që nuk nalim asë njëherë. Lutem, andaj edhe është e hanja, do të flasim me femrat edhe flasim gjithmonë për sukseset e tyne. Ne punojmë vazhdimisht, asnjëherë nuk e kemi cek këtë orarin e punës. Na qomë shumë herët shkojmë punë edhe punojmë pa orarë. Dëshira për punën tu rritë mosh veç po rritët. Pasaj edhe sukseset që i arrinë, ato të motivojnë halama shumë me vazhdu. Kështu që koleksion cekët, jemi të e kryu, që kemi qef me mejt pak ma shumë... Po kam furë për momentin, e? Amo, nuk mbetet veç me koleksion, se na veç gjdo dit kryohet nga një fustan në atelien tonë. Gjdo dit mundohemi me nxerë diçka të bukur për klient që jam besnik ndaj neve, që gjithmonë mendojnë që s'kanë më shgënyu asë një helë, edhe na qëndrojnë besnik ndaj atyre, tu qitë risit të rejat fusonave të modeleve. Po mirë, koleksioni, a ka marrë jeta haloa, po betëm është... është në procesu, në furështë. Në furështë, po flasim do më thëmë për detaje, që dyherë, po më bo me dije që dhe me kësë po flasim për detaje. Shumë mirë, qëfar kërkesa ka, po themi që ndoshta jam pak sa të vështira për të realizu edhe si adenin ban tani këtyre situatave? Kërkesat vështira që për më realizu nuk besaj që ka, po më varët tani prej lojt që jesë klientet. Në më thonë, nuk është diçka e pamonqme që nuk muj me bu, me ju thonë. Të vazhdu prej nërës që ka shumë vite që e punën, në më thonë, mu nuk kam tutë puna, nuk kam tutë modele, që kërkam për shembull klientë, thot vetëm duhet me mjaftu koha për me përfundu, a kam kohë apo s'kam. Do më thonë për kështu modele nuk i kemi problem që tu kam. A kam kohë, a nuk kam. Po sot për nesër, a ka kërkesa? Po shumë. Sepse ne shqiptarët gjithmonë i lajmë sandët për fundet dhe i kërkojmë që me na u kry punë. Me tregu drejt, para një 2-3 viteve, rastësisht një klientë nga Shqipnia, veç e ka po nga Instagram edhe pa na lajmru fare, erë në atelien tonë. Edhe ajo ka mendu që na i kemi fustanat e gatshëm. E na i postojmë në Instagram, disa i kemi të gatshëm, po jo gjitha.
edhe anë ka pëlqyer në një që sësht. I, po, nuk është. Edhe kur anë lokal, tha unë kam marrë për këtë fustan, tha dhe i bike si mas 3 dite me pas dasme, në ajo sigur të kardë me ble fustanin. Edhe erdhë, i thash po më janë keq, po këtë fustan është shit. Tha unë mendova që i keni disa në lokal, thash vala po më janë keq, po nuk i kemi. Tha të lutem mund të soma një dyqysh për me e kriju. Tha edhe më duhet si shpejt se mas 3 dite e kam dasmën. Unë bona kështu edhe shkova poshte në anë anë atë e rejtë, thash në anë qështu qështu është një. Po tha, prit ashe veç a kam material, thash a mujna me... Tha po po mujna, do më thonë gjithmonë është për me e përfundu punë. Edhe ajo klienti janë dejti të në ditën, se kisha në mëngjes, mrena 8 ore veç se ju përfundu fustane. Edhe gjithë shka. Do më thonë, në gjithë detaj si që shka që në foto. Edhe ajo një të nko edhe u shoku. Edhe në që shmu i të ma rritë. Po, në basa soj, ajo e kishë që në bas fjole, ku edhe 2-3 klient tjerë në kanë ardhë, me fjolen, kemi ndëgju që i bëri fusonat në brenda ditës. Tu e kërku të njëjtën. Ajo ndodhë na herë, edhe na u lumturum që mujtë me i krypun, po, ma ne bëshem hajgare me nanë, të ishim qështu delë zani që pikrim fusanet për një ditë. Kur kemi mundësi, e bojmë, na i herë e bojmë edhe të pa mundur e mundohem me bo të mundur. Kur ka rastet, veçanta është mëse normali, po jo ma ndej me u bo, po themi ndështa shprehi kjo, a? Jo, shprehi zbën me u bo asesi, se na si kompani kemi mjaft punë, edhe gjësë, gjdo gjë është kojnë me lojë termine. Normalisht, është mëse normale, sepse për të punu edhe pa hungër buk njeri mundet me e përfundur në fustan, gjithë ditën. Është shumë e vërtet, po ju me u bo shprehi, se në moment që buhet shprehi, ka klientë të cilët kam bu termin, po thuj se një vjeti ka, që ka bu termin se e din që buhen shumë herët, e nuk është fermar dita ati me i thonë, dush me prit edhe pak se s'kemi mbrime ta punu. Nëse dojmë i abo dikujtë mirë mrena ditës. Shumë e vetë. Që mundu me qenë sama të rigut në këtë aspekt. Mishumë, herët e përmendet Instagrami, në regjia më bënë me dje që i kemi njësa foto gati, për ti komentu në ashtas bashko. Në që se veç mund t'i kemi ndalje. Ja, pra për e shojmë të një fustan, në tregojmë pak për... Kjo është fustan që është pëlqy shumë nga ana e klientve tonë. Është një fustan pak ma që është punu me detaje pak ma ekstravagante. Të më thonë, nuk është i rëndëmt. Është pëlqy shumë, jo gjithë kujtë mundet me i shku, po, do më thonë, në moment që e vesht, qëtë shumë glamorous. Fustanet të tila kërkohen shumë, po themi, ose ndoshta kërkohen të ri për sëritën? Ma shumë këti loje. Kalojmë të ekstravagant, sa ma shumë burë, që është ma shumë dritë bënë. Sa ma shumë dritë bënë, aqë ma shumë ju pëlqen, i tërhikin ma shumë i shodhe në lokal, fustona që kanë ma shumë gurë, i pëlqen edhe vojzat e reja, se unë që ditë nëse si pas tipi tam, do më thonë, nuk veshë shumë si fustona me gurë, e do më thonë, nuk ka lidhja moshas, kur gjo nuk i ndollë për me i vesh ka fustana, po. Po që sëse qefi është... Po qefi është, normal, me vizlu ndarësëm kur shkanë, ose ku dhe që shkanë. E vërtet, e vërtet. Tani, sa ku merë për të bo një fustan t'il? Me qenë se u fol pak më herët për ato 8 orëshin e... Ky fustan është që pjesa e se për me është e punu me krejt pundore. Krejt me dorë. Në thonë, krejt gjdo gurë që e ka është pundore. Normal këto loj të fustaneve në marrin ma shumë ko, është problemi që edhe loj gurëve që janë përdorë në këtë fustan janë kogjat forta. E të marrin shumë ko për qëndisjen e tëne. Se ka, tash edhe, dizajnë është një botë shumë e gjanë. Edhe lojshmëria e gurve është e pak u feshme. Tash po flasë për këto specifikët, këto janë gurë që janë përdojnë këtë fustan janë shumë të fort. Edhe të marrin shumë ko dhe i sa të qëndit sët që kjo pjesë. Kjo fustan mu i me thonë brenda 2 dite mundet mu përfund. Edhe mundet, a? Edhe kjo për shpejt mundet brenda 2 dite. Për njëve sështë shumë shpejt, tash prej juve që e ndëgjani, ndështë apo, ama neve një fustan i ranë, ma shumë se 3 dit shumë i ranë, nuk mundet me në marë. Jemi staff
mjaft i madh, do më thonë, i kemi të gjithë punë të ndome, do më thonë, asë njëherë nuk është problem, mundemi me kriju. Shumë mirë, me qef më shumë ti, qka punën Fjolla? Me qef më shumë ti punën i këta fustonat normal me gurë. Mm-hmm. Edhe pse nuk i preferoj për vete, po ma shumë i pëlqej, do më thonë, mi punu këta fustonat me gurë, se më duke që edhe kur ti punoj, më qesë ndriti qka, e për atë arsye më pëlqej. Do shta për shkat peshës që glamurit që po, glamurit që e kanë, do më thonë fustoni, për atë arsye edhe më pëlqej. Mm-hmm. Do më thonë i preferoj. Po për Lenën? Edhe mu më pëlqejnë këso, po mu gjithmonë pëlqejnë ma shumë ekstravaganca. Diçka që ma shumë bjenë në sy. Këto më pëlqinë, s'ka diskutim, këto janë shumë të bukra mu po, shumë të mira mu vesh, e vetë i veshin najherë për rast veçan, po ajo që më tërhik ma shumë është ekstravaganca, diçka që bjenë në sy. Po mirë, do një ta vesh një dika në një tardme, që kështu e keni synim, po themi? Na, për me vesh e veshëm, një në prekëntoreve tona, në Remzi Osmanin, do më thonë është... Klient e tregut, e kemi. Po, tash edhe shoqe e nonës. Po, tash edhe shoqe e nonës. E shoqë nuhën shumë. Dikon që ki qef me vesh lin? Po, tash dëshira jam është mi vesh krejt. Në ashtë ta një ditë, për krejt me bo ka një veshe, po jo, pa tjetër, edhe ato e kemi synim, po normal i kemi disa hapa kryesor që kemi, gjdo sen shkën hap pas hapi, mendoj, si printe me që shkën arrit dhere këto, edhe unë mendoj që ka me biznesin ton, që e kanë pru ata dhere këto, na me që shkollë manal. Janë disa hapa tjerë që kemi me përfundu, në ashtë ta një klientel matë madhe, një lokal matë madhe, se unë me dhej që edhe ato pjesë lujnë rol. Shumë, ja se, nuk është veç me dërgu një veshe, duhet me pas vendin që vjen personi, shë, me pas ma shumë materiale, me i shfaq, edhe me ndoj që me krimine, me zgjanimin e biznesit, mendoj që hapi veç afrohet ofër atë në që na veç i kemi synim me i vesh. Shumë mirë, tani ma herët e përmendë që keni pas një klientë nga Shqipëria që ka qenë momentet e fundit, po themi ka ardhë edhe i keni buqare, në kështu në gjuhën e popullit. Ka personat të cilët vinë nga vendet tjera që ju kanë befasu, po themi kështu, që ndoshta edhe se keni prit, ose edhe kërkesa online, sepse kohëve të fundit tashtë më gjithë qka mund të bëhet për mes dritareve virtuale. Ka që dy vite kështu mirë që punojmë me ekspert, bëjmë eksportin e fustanave, kemi klient, mu i me thonë, nga e gjithë bota që e kemi dërgu nga një fustan. Para një ave kemi pas një klient nga Rumania që direkt ka në lokalin tonë. Ateru në Kosovë? Në Kosovë. E ka gjithë në faqen e Instagram, e ka gjithë hotelin ma ofër lokalit që me pas kontaktin ma të ofër gjithë dit. Edhe bile bash ish pytja jam direkt e i thash, a veç nga ke pakshur në rrugë edhe ke hy, apo ke ardhë, jo tha unë, jo më të ju përqenë në Instagram që një kod gjatë, edhe tash, në fakta ta ishin nga Rumania, po jetoj në Londër, tash e keshin synim me hap në Londër një lokal, edhe kanë dëgju që Prizreni është shumë vlon me fustane, edhe tha, sa kësisht e kom pa lokalin e juj, kom marrë të të ju, e kom gjitë hotelin ofër, edhe kontaktoj me njëve direkt, i kërkoj prej njëve disa porosi, që a i me furnizu lokajnë e ti që pëdojnë me hapë në Londër. Kjo puna online nga ka lecu punën shumë. Më i me thonë, 100% punës nga e ka lecu, se po kontaktojmë online, po i kemi matë litë, besa se me klient që po i ja u qepim këto, po kemi takim 3-4 herë. Takimi 3-4 herë, na kushton 1 orë për 1 herë. Shumë e vërtet. E dëmë thonë kjo, gjithmonë minusohet koha. E këto online, po flasim në internet, po koordinohemi me materialet, me foto, po na dërgojnë masat, po i qepim fustana, dhe i tash asë një herë s'kemi pas problem, shpresoj që s'kemi me pas... Ka pas në i këthim, në i diçka, në i diçka... Asë një porosi, dhe i sot nuk e kemi këthim, edhe
Mu i me thonë, po gjithë klient që ju kemi dërgu fustan janë shumë të knaqën në këtë aspekt. Kjo të regon për përpikshmëri, edhe për profesionalizm. A më këtë fat e kemi, se e kemi shtyllën. Unë gjithë po du me përmend, se prima për njëve është diçka që jemi dy vajza shumë me fat që e kemi nanën edhe është shtyllë për njëve. Do më thonë përpikshmëria, profesionalizmi, arritjet, sakrifica, gjithë shka ja kushtojmë asaj. Kjo, paska qenë, nana paska qenë një personi që paska nisë, po temi ndoshta me këtë profesion, po nuk është se mbeti edhe prindi tjetër, edhe baba në këtë rast, i cili e paska mbështet nanën deri në pikën ku jeni tani. Sepse në fund të ditës, gjithmonë duhet me potencu që pa mbështetjen e bashkëshortit, njëni tjetërit, nuk ecë për para asë një marrë dhe. Faktikisht, në qasit matë madhe e kemi me botën, e kemi prej krahut babit. Është tip që ka qef me hullumtu të në kohën, me pas sukses të në kohën. Na si femna, gjithmonë jemi matë ngurta. Nuk mundemi, na mundemi me u shfaqë, për nuk mundemi me hy gjithkon. Meshkujt janë ata ajo fuqia që e shtynë femrën, për ma rritë tikon. Na thash, nana është ajo që na ka gëzu me këtë profesion, po babi është shtymja që na ka qunë sukses. Se ajo është mundu, na shtaj kalon profesionin e vetë, sa ajo me profesion, ka studiu në Austri kulinarin, kuzhinjerin, edhe si kuzhinjer është shumë i aftë, ka punu me vite. Po në basi e po interesimin të kjo profesion, na fillu me u rritë, me dështë punën, nana filloj me pas sukses, a i vendosi që profesionin e vetë me lanë anash, mu bo krahu jonë për me nashtu neve, për me arritë dikon. Moment që a i ka hytë në biznesin tonë, mu i me thonë që qatër ka fillu me lullzu halja ma shumë, ka fillu me pas arritje ma të mdoja, na ka shtu në për seminare, ne shkojme dhe për seminare në për Turqi, plantation në Gjermani, në seminar të modës, do më thonë, aji është që interesuat të në kohën me gjithë rrisi që na me pas material për me vazhdu për sukses. Edhe, mesajë ma i bukur do tishte që bashkimi e bën fuqinë në këtë rrath. Edhe, është jashtë zakonshme edhe nuk është as pak e turshme, se po besoj që ka pas edhe paragjikues këtë rrast kundrejt, jo vetëm babës, po gjithë atyre burave që ju rrinë në krah grave tyne. Po. A i kështu në anën tonë profesionale nuk kyqët shumë, se po thëtë unë nuk është që shumë e njehë këtë fush, po në moment që kemi diçka ma serioze, mendimi... Unë është menagjerial, ja? Po, menagjimin e ka kështu të nivel. E këto përbesoj që e kam su nga kulinaria, sepse aty duhet një menagjimi jashtë zakon shumë, si do mos kur ka kërkesa. A tjetër, a i ka punu shumë vite në Austri, ma ndi ka punu edhe këtu në Kosovë kur është këthy, menagjimin e ka 100%, se nuk i di pse, ndoshta pak e ka dhe aftësi, se është tip që është tip i gjallë, nuk është tip i marrshëm, mundohet për diçka që dënë me arrit, e arrin, e ka atë synim edhe arrin. Neve jemi drejt minutave të fundit të emisionit, gjithsesi ishte shumë kënaqësi që e ndëgjuam bashku edhe unë edhe publiku, e ku ka më mirë se me ndëgju histori suksesi nga vajza treja, të cilat në një farë formë ose tjetër kanë marrë nga të dy prindrit e tyre, të cilat i kanë pa të urrit të punu bashkë. Tani, e di që u folë shumë edhe, po besoj që edhe shikusit e kanë parasysh mesajin nga gjithë biseta, po do doja të ndëgju edhe nga vetë ju në një mesaj për trindrit edhe treja tonë. Të gjithë të rejave dhe të rive, mesajë im për ta është që me punu ma shumë edhe me mësu ma shumë është gjithmonë e drejta. Sakrifica mundi asë njëherë poshtë nuk shkojnë. Të më thonë gjithmonë është një pikë që ti keme u shpërbli. Ndoshta jo sot, po vjen një ditë që edhe momentin që ti nuk e ke pritë, ka me tërë dhe i shpërblime që ti veq e ke harru ato sakrificat e tua. Puna për neve tashme është gjithçka. Gjithçka që ka lidhët me jetën, për neve lidhët edhe me punën. Puna për, jo veq për neve, po mendoj që gjithë kush është mirë, sa ma shumë me punu, sa ma shumë ma rritë.
po të rritët potenciali, po të rritët autoriteti, e besoj që s'ka gjo matë mirë që ti me unë njofë për diqka, për një sukses, për me të njofë njerëzit për të mirë, sa ma shumë punë, aqë ma mirë. E donë e përmenaj njëjtë. Po i bashkohës Lenës. Mendimit e Lenës. Po. Vajza ishte shumë knaci që ju pata në studio, i roj shumë shëndet fillimisht, edhe sa më shumë kreacionet bukra. Faleminderit shumë edhe për ju. Ishte knaci. Mirë, shqipuzdashur, është koha që ta ndjekim edhe një material të cilin e ke përgatitur gazetarin.